shpesh thuhet, thot në këtë pyetje, shpesh thuhet që uji i kënduar, hoxhallarët zakonisht kur flasin për mbështyshin, kur flasin për magjin, kur flasin për këto gjërat e dyshimta që gjehen, thuhet që do ta hedhësh në ujë të kënduar. Tani uji i kënduar, kush quhet ose si mund ta bëjmë një ujë të kënduar? Ujë të kënduar mund ta bëjmë çdo ujë mbi të cilin lexohet Kurani dhe fryhet. Pra unë mora një enë, le të themi 5 litroshe. Dhe mbi këtë enë lexova 3 sure nga Kurani. Fatihan, Ajetin Kursi, edhe Felekun. Ky ujë quhet i kënduar. Mora këtë enë me këtë sasi ujë dhe lexova vetëm El-Fatihan dhe i fryva. Ky quhet ujë i kënduar. I lexova vetëm Kul Huwallahu, quhet ujë i kënduar. I lexova më shumë, quhet ujë i kënduar. Sa më shumë Kur'an të lexohet, aq edhe më, le të themi, më kurues edhe më i efektshëm është, sepse është fjala e Zotit. Sa më shumë të jetë fjala e Zotit në këtë ujë, aq më shumë efekt pozitiv ka për mësyshin apo për këto gjërat e dyshimta, magjirat apo gjërat, shkrimet që mund gjejnë apo nuskat që mund të jenë nëpër shtëpi apo diku tjetër që hapen aty dhe prishen. Normalisht përveç ujit kënduar është mirë që t'i shtohet edhe pak muthull edhe krip e zez, pra tretësir e tjil që ka edhe ujin, edhe uthullën, edhe kripen e zez. Uthullën e kanë marë nga fakti që është përdorë zakonisht në shkatrimin e magjive dhe ka efekt jashtë zakonshëm në shkatrimin e magjive, po kështu edhe kripa e zez ka efekt jashtë zakonshëm. Kjo është pastaj me provë, nuk është se ka një argument special për të.